Përshëndetje të ndëruar shikues të televizionit të shtatë, po e nisim bashk edhe një javë këtu me emisionin Frontal Live për të sillur të kjo informacionet të cilat e karakterizojnë ditën. Fillimisht shkojmë me titujt kryesor. Policia plagos hajnin që po tentonte të vidhte në fush Kosovë, ai sulmoi zyrtarët policor më së pari. Arrestohet në Serbi Marian Gjoka, punëtori i ATK-s, dyshohet për terrorizëm, pa colli i shkruan letër Mogherinit. Ambasadori gjerman Christian Held thot se Kosova dhe Gjermania janë duke përgatitur për takimin e Berlinit, aty flitet për vizat. Isa Mustafa fton grupin parlamentar të LDK-s për të diskutuar rrëzimin e qeverisë, mungon Teuta Rugova. Emisionin frontal për sot e nisi me një incident që ka ndodhur në fush Kosovë, kur një person ka tentuar që të vjedhë të kryej një vepër penale pra të vjedhës. Me qëtë rast ka ndërhyer policia, por me gjatë aty ka ndodhur një konfrontim mes policisë e Kosovës dhe hajnave, për shkak se hajni ka qenë i armatosur dhe i njëti ka tentuar të sulmoj policinë, dhe më pas në të njëjtën mënyrë ishte përgjigjur policia, e cila e ka plagosur hajnin dhe i njëti është në gjendje të rëndë shëndetësore. Këto lokale të hënën ishin cak i dy hajnave. Por vjedhja nuk u shkoj si pas planit. Policia erdhe në vendin e ngjarjes, por ata u përballen me rezistencë nga hajnat. Një person ka mbetur i plagosur nga zyrtarët policor, pasi këta të fundit janë munduar të ndalojnë një vjedhje, që po ndodhte këtu në lokale të Burger King në Brejqet të fush Kosovës. Kret ngjarja ndodhi, pasi hajnat nuk ju binden urdhave të zyrtarëve policor. Madjata për t'ju shmangur arrestit, filluan t'i sulmojnë policet me mjetet e preta. Kësisoj policia përdoren armën zyrtare. I plagosur mbeti njëri nga hajdutët, me inicialet AM, 25 vjeqar. A i mori plak të rënda në regionin e Gjoksit dhe Barkut. Rastin e konfirmuan edhe në policinë e Kosovës. Duke marrë në konsiderat faktin se veprimet e të dyshuarve përbënjë një kërcnim të drejt për drejt, të rrezikshëm për jetën e tyre, edhe pse fillimisht zyrtarët policor kanë përdorur taktika dhe metoda për t'ju shmangur rrezikut. Njëri nga zyrtarët policor është detyruar që në vetëmbrojtje të përdorë armën zyrtare, me qëllim të neutralizimit të veprimeve të tilla të rrezikshme të dyshuarve, si dhe për t'i vënë të njëjtit nën kontroll. Në këtë rast lëndime tropore nga arma e zjarrit ka marrë dyshuari, AM mashkull 25 vjeç, shtetas i Republikës së Kosovës. E pasi që ishte edhe ndime e parë në vendin e ngjarjes, AM ishte dërguar në qendrën klinike universitare për mjekim. Mirlinda Qyçalla, zëdhënëse për informim në QKUK, thotë që si pas mjekve gjendja e tij është rëndë. Rasti i cili është plagosur në RAM është trajtuar në qendrën emergjente dhe pastaj pas intervenimit kirurgjik është duke u trajtuar në mjekimin intensiv qendror. Sipas mjekëve të mjekimit intensiv, parametrat vital aktualisht janë relativisht të qetë, ndërsa gjendja akoma vazhdon të jetë rëndë. Ndërkohë personi tjetër i përfshirë në këtë vjedhje ka arritur të largohet nga vendi ngjarjes. Ndërsa si pas hetimeve policore, ekziston dyshimi se personat e njëjtë janë implikuar edhe në disa rastet e tjera të vjedhjeve. Ndërkohë me policinë, por jo me Kosovës, ka pasur punë edhe Marian Gjoka, punëtor i ATK-s, i cili është ndaluar nga policia sërbe, gjatë kohës sa ai po udhëton në Shtetet e Bashkimit Evropian përmes Serbisë. I njëjti sipas autoriteteve sërbe dyshohet pra për terrorizëm. Ndërkohë, ndalimi i tij ka ngjallur reagime të mbarë këtu në Kosovë. Ministri i Punëve të Jashtme Vegjet Pacolli për këtë çështje i ka shkruar letër Frederika Mogherinit. Shteti sërb po vazhdon të shkaktoj probleme qytetarve kosovar që hyjnë në territorin e Serbisë. Kësaj radhe ata kanë arrestuar Marian Gjokën, i cili po kalon të tranzit në për Serbi. Gjoka është shtetas i Kosovës nga Gjakova, ndërsa punon në administratën tatimore. E për këtë rast është njoftuar edhe Ministria e Punëve të Jashtme. Ndërkohë vetë ministri Bexhet Bacolli ka reaguar menjëherë. Ai ka shkruar një letër përfaqësuese së lartë për politikë të jashtme dhe siguri të Bashkimit Evropian, Federica Mogherini. Unë i kam shkruar sot për të disatën herë Frederica Mogherinit, përfaqësuese së lartë të Bashkimit Evropian për punë të jashtme, për të shprehur shqetësimin e thellë të Republikës së Kosovës për arrestimin dhe kërcnimin e vazhdueshëm të qytetarëve të Kosovës nga autoritetet serbe në kundërshtim me marrëveshjen e lëvizjes së lirë dhe të drejtat e tyre themelore.
Ndërkohë Pacolli ka paralajmëruar se mund të merren masa në mbrojtje të qytetarëve të Kosovës. Unë i bëj thirrje BE-s që të ndërhyjë dhe të ndaloj këto veprime nga Beogradi. Kosova është e gatshme të marrë masa për të reaguar dhe për të mbrojtur qytetarët e saj të të gjitha përkatësive etnike dhe fetare. Arrestimi i Marian Gjokës nuk është i pari i këtij lloji që bëjnë autoritetet serbe. Kohë më parë ishte arrestuar Onehad Thaçi, që tani është drejtori i shërbimit korrektues në Kosovë. Ai ishte mbajtur disa muaj në burg në shtetin Fqinj. Ndërkohë kohëve të fundit Serbia ka ndaluar në biseda informative edhe disa qytetarë serb të Kosovës, të cilët janë lojal ndaj qeverisë në Prishtinë. Në mesin e të ndaluarve ka qenë edhe Slobodan Petrović, që është edhe deputet i Kuvendit të Kosovës. Kthejmë në Prishtinë dhe flasim për një vendim të prokurorisë themelore të Gjilanit, e cila ka ngrit akt akuzë kundër të Panderut me iniciale BS. Kjo ka ndodhur pasi që prokuroria pretendon se ka gjetur fakte të mjaftueshme që i njëjti ka kryer vepër penale arratisje e personit të privuar nga liria. Sipas akt akuzës, i Panderu me 22 tetor 2018 në stacionin policor në Viti është arratisur në mënyrë të kundërligjshme. Në atë mënyrë që pasi është sjellë në stacion policor, ka shfrytzuar momentin dhe përmes dritares është larguar nga stacioni policor i Kosovës. Prokurori i qeshtjes, me rastin e ngritjes së akt akuzës, i ka propozuar gjykatës kompetente në Gjilan që të Panderun ta shpallë fajtor për këtë vepër penale dhe atij t'i shqiptoj sanksioni penal sipas ligjit. Ndërkohë po e njëjta prokurori, pra ajo e Gjilanit, ka ngritur akt akuzë edhe kundër të Panderut me iniciale 3A, i cili gjendet në masën e paraburgimit pas se kishte ngacmuar seksualisht dy vajza të mitura. Sipas akt akuzës, me 11 maj 2019 në fshatin Pozhëran të Vitis, i Panderi ka ngacmuar seksualisht dy vajza të mitura, në atë mënyrë që derisa ato po shkonin në shkollë, i Panderi me veturën e tij i kanë takuar dhe të njëjtat i ka ofruar shërbim duke i ofruar që ti vozes bashkë me makinën e tij. Megjithatë, fillimisht të miturat kanë refuzuar, mirë po më pas i njëjti ka marrë në veturë duke i ngacmuar seksualisht dhe për këtë arsye është ngritur akt akuzë nga Prokuroria Themelore e Gjilanit. Ndërkohë vazhdojmë emisionin frontal me informacione të tjera, flasim për një takim që ka pasur Lidhja Demokratike të Kosovës, respektivisht deputetët e këtij subjekti politik, të cilët i ka ftuar Isa Mustafa në një takim, por megjithatë aty ka munguar Teuta Rogova, deputeti i LDK-s, ndonse në këtë takim me deputetët e PDK-s është folur për një çështje shumë të rëndësishme, siç është ai parëzimi i qeverisë. Deputetët e LDK-s kanë marrë ftesë nga kryetari i partisë. Ata u pa në disponim të mirë në këtë takim të rrallë me Isa Mustafën. E buzëqeshja atyre ka një arsye. Në këtë mbledhje u fol për mocionin për rrëzimin e qeverisë Haradinaj. Kështu që në ditët në vijim, LDK dhe grupi parlamentar do të zhvillojnë takimet e nevojshme me grupet e tjera parlamentare për të dakorduar hapa që do të ndërmerren. Por në këtë mbledhje të rëndësishme për LDK-n mungoi deputetja Teuta Rugova. Rugova ka një qëndrim tjetër nga grupi, kur flitet për qeverin Haradinaj nuk ka arsituar mungesën e saj, kurse shefi grupit parlamentar të LDK-s për mes telefonit i ka thënë televizionit 7 se nuk e din arsyen e mungesës e vajzës e ish presidentit Rugova. Ndërkohë me iniciativë të Lidhjes Demokratike të Kosovës tashmë kanë filluar takimet në mes të krerve të opozitës për mundësinë e një mocioni që do të mund të çojë në shtëpi qeverinë aktuale. Mustafa është takuar më herët me kreun e VV-s Albin Kurtin, e brenda javës pritet që të takohet edhe me kryetarin e PSD-s Shpend Ahmetin. Flasim tash për kryetarin e kuvendit, Kadri Veseli, i cili është përfshirë në një video skandal që bëhet fjalë për fajde. I njëjti sot ka reaguar përmes një postimi në Facebook, siç mund ta shihni edhe në llogarinë e tij në Facebook. Kadri Veseli ka shkruar se gjatë javës së kaluar në media janë publikuar disa video incizime ku persona tashmë të njohur shihen qartë duke kryer vepra penale. Këta persona në mes tjerash kanë apostrofuar edhe emrin tim për çka jam deklaruar më njëherë dhe kanë ngritur kallëzim penal ndaj tyre për keq përdorim të emrit. Ndër të tjera, Kadri Veseli në këtë postim në Facebook është habitur se si institucionet e drejtësisë nuk kanë vepruar asgjë në lidhje me këtë rast. Ndërkohë mbesim ende me temën e njëjtë dhe flasim për akuzat të cilat deputeti i Kuvendit të Kosovës Milaim Zeka ka adresuar në adresë
të kryeprokurorit të shtetit Aleksander Lumezit, duke konsideruar se ky i fundit është mik me atë i cili është pjesë e kësaj afere, pra me atë që njihet ndryshe edhe si Curri. Aleksander Lumezi është një ndër njerëzit me pozitën më të lartë shtetërore. Ai mban pozitën e kryeprokurorit të shtetit, por nuk janë të ralla edhe rastet kur emri Aleksander Lumezit lakohet për lidhjet me politikën. Madje dikush shkon edhe më larg. Deputeti i Kuvendit të Kosovës, Milaim Zeka, thotë se kryeprokurori i shtetit ka lidhje edhe me njerëz të dyshuar për krim të organizuar. Ky reagim i Zekës erdhi pas publikimit të afërës së fajdeve, ku arrestua Ismet Osmani, i njohur si Curri. Milaim Zeka thotë se kryeprokurori i shtetit është mik i Ismet Osmanit. Ky aca i famshëm që tash u bën kryeprokuror për qëllime dhe për me punu jo për shtet, po për Hashim Thaçin, presidentin e Kosovës, ka qenë shoku dhe miku ma i ngushtë i Currit. Madje Zeka ka akuzuar edhe më rënd për kryeprokurorin e shtetit. Një njeri i cili ka shku me direktivat e presidentit Thaçi për të punu vetëm për te dhe jo për shtet, unë pak shprej sa kam në këtë landë që do të zbardhët të vërteta. Ndërko kritik për prokurorinë e shtetit janë edhe shoqëria civile. Kjo pasi që organet e drejtësisë për aferën e fajdeve kanë qenë në dieni që nga viti 2013. Ata që monitorojnë sistemin e drejtësisë në Kosovë po thonë se krejt këto vonesa të kësaj lënde janë të qëllimshme. Gjitha këto vonesa përveç arsyeve se këto mund të jenë prolognuar qëllimshëm, domethënë këto hetime dhe prokuroria me gjasë këto i ka konvenu mos me i dhe të thëtë hetu në njërë efektive, nuk përsho arsye tjetër. Dikush duhet me aplogari për dështimin e prokuroris pikërisht për me i hetu, dhe të thëtë këtë grup që të shohë që është një grup mafias. Madje si pas namonit, ndikimet politike po bëjnë që sistemi i drejtësisë të hesh para lëndeve korruptive, e sidomos atyre të profilit të lartë. Nëse marim faktin dhe shohim se nga viti 2013 kemi dhe të të në procedim këto prova edhe nuk kanë dohë kur zho dhe ta shë rezikojnë parashkrimin, atër përveç në dërhyri dhe politike nuk di që shumë të në shpegu në dryshe kjo. Të shtatë ka kërkuar nga zyra kryeprokurorit një qëndrim rreth deklaratës së deputetit Zeka, mirë po këta të fundit nuk kanë kthyer përgjigje. Aleksander Lumezi ka marrë pozitën e kryeprokurorit të shtetit në prill të vitit 2015. Prokuria Speciale e Republikës së Kosovës. Për fajdet dhe për politiken do të flasim me dy të ftuarit e mi në studio, pra kam të ftuar nga IKD-ja Betim Usliun, Betim mirë se erdhe në studio, dhe kolegun tim e Visar Duriqin nga Insajderi. Visar, mirë se erdhe, po fillojmë me ju, sepse ju realisht dje keni realizuar një dokumentar, pikërisht që fletë për këtë problem, për çka është tema e kësaj bisede në studio. Po, mbrëmë është transmetuar dokumentari mafiozi shqiptar që i kushtuat më shumë figurës së Ismet Osmanit Currit, po ka qenë edhe një sqarim pak ma gjithë përfshirës edhe për grupin e ti, po edhe se si ka funksionu kë fajdet në disa rastit të ndara, sepse në shta publikut ka mujtë e mjë nga tru, po rasti Currit dhe më thonë nuk është rasti vetëm i fajdeve që përfshirë në këtë rast, është edhe rastet tjera në cilat është përfshirë njëri u jafërti për dëkës Rahim Hashimi, pra janë dy rastet në Ferizaj, është rasti policit e Min Beqiri që është i përfshirë këtu. Pra është një farë gome e gjane mafiozve që janë dëllidhën në mafioz klasik, si kur që është Curri prej Qekis, mafioz që i ka kryu për dëkëja, si që është Rahim Hashimi, dhe mësne njerëz të policis, gjukatave të prokuroris, deri të njerëz të kryesor të shtetit, si që është Kadri Veseli, Samin Ushtako e tjertë. Dhe betem dëmëdha grupë mafiozës, si që po i qua në visare, ka nëse cilin vend, po problemi është kur politika bëhet pjesë e mafis. Nuk e dini se mund të konstatojmë që të në Kosovë është e përzine kjo? Absolutisht po, unë konsideroj që çdo e keqe që ka buru në këtë vend është pikërisht prej partive politike, të cilat në fakt me rastin e marrjes së pushtetit kanë arritur që në forma të ndryshme të jenë zhvatës të buxhetit publik dhe madje në shumë raste nuk ka pas nevojë që një pjesë e madhe veprimtarive puro kriminale që zhvillohen, në këtë rast llojet e ndryshme të trafiqeve me droga, me njerëz,
e po ashtu edhe me këto fajde nuk ka pas nevoj shumë që të zhvilluhen, duke pas parasysh që një kulet e madhe ka ekzistuar në këtë vend që ka qenë si buxheti publik, i cili është zhvatur përmes rrugëve ligjore dhe është përligjur gjithçka, duke pasuruar individ të fuqishëm. Megjithatë, kjo bota e krimit është zhvilluar edhe tek ne, atë shumë sa që thjesht një pjesë e zyrtarëve të partive politike e kanë shfrytzuar edhe këtë pjesë në mënyrë që ta shfrytzojnë për ta bërë një pjesë të buxhetit të gatshme për përkrahjen e tyre, qoftë në fushata, qoftë edhe në shërbime primare. Partive politike apo dikush ka shfrytzuar emrat të zyrtarëve? Tash kjo mbetet me uparsin, që po e shpjegojmë si situatë në këtë rast kjo që ka ndodhur me zotin Veseli dhe me zotin Haliti. Në këtë rast e kemi parë një mashtrues tipik me një eksperiencë të jashtëzakonshme, me një aftësi shumë të madhe që e ka zoti Rajim Hashimi, i cili ka arrit në secilin rast të gjithë këta persona që janë përfshime të, që t'i fut në një skem të mashtrimit në cilën thjesht kanë rënë. Organizu edhe një konferencë ndërkombëtare. Absolutisht, një nga investitorët e mundshëm duke ftuar edhe investitorë të huaj, duke i përfshi edhe nivellet... Duke ftuar edhe kryeministrin e Kosovës. Kryeministrin e Kosovës, madje edhe përfaqësues të lartë të shtetit hungarez. Pra, një mashtrues tipik që thjesht ka arrit me i përfshi një numër të madh të personave, në mesin e tyre edhe zyrtarë të partive të ndryshme, madje edhe deputet të Kuvendit të Republikës Kosovës, edhe udhëhec të qeverisë, dhe këto fotografi me siguri dhe këto kontakte i kanë ndihmuar atij në skemën e mashtrimeve, dhe jo që dikush prej këtyre zyrtarëve nuk mund të ketë qenë ose nuk është i përfshirë në këto veprimtari që i ka bërë zoti Hashimi, sepse kjo besoj do të mund zbardhet në një proces i cili duhet të jetë i pavarur, i panshëm dhe profesional, por në situatën në cilën jemi dhe në bazu në ato që i kemi pa në publik, na del që thjesht është një skemë mashtrimit ku ndoshta përdorimi i emrave, në këtë rast po flasim për dy emra të cilët janë deklaruar, njëri është deklaruar në prokurori, në këtë rast zoti Xhavet Haliti, në vitin 2015, ndërsa zoti Veseli, edhe pse është përmendur më shumë se 6-7 vite, nuk është ftuar asnjëherë. Në këtë rast, përveç skemës, arsim unë besoj që përveç skemës së mashtrimeve që është udhëhecur prej Rajim Hashimit dhe grupit të tij, në këtë rast e kemi një skemë të organizuar të grupeve kriminale për brenda institucioneve të drejtësisë, në këtë rast për brenda prokurorisë dhe për brenda policisë, që në krye është natyrisht i dyshuari kryesor pothuajse për gjitha këto veprime të kundërligjshme, që është kryeprokurori i shtetit Aleksandër Lumezi, që është produkt i vet afërës së përgjimeve pronto. Në këtë rast mënyra se si është trajtuar kjo lëndë besoj që flet shumë dhe dëshmon shumë. Do të jetë edhe Lumezi i hetuar për krejt këtë proces. Po që ta shpjegojmë një rast, nëse flitet për zotin Kadri Veseli, i cili ka qenë person, i cili është përfolur në një video incizim, si dikush që ka marrë rishvet për ta kryer një punë, atëherë prokuroria, sepse ky ka deklaruar vet publikisht e pam në media që rastin e ka dërguar në Ferizaj. Atëherë çysh për një profil të lartë, rasti mund të më shkojë në Ferizaj. Dhe këtu tash kur është dërgu Londa në kompetencë të prokurorisë themelore në Ferizaj, është dërgu me një qëllim, që t'i thuhet zotit Lumezi që ne, që t'i thuhet zotit Veseli që ne nuk do t'ju prekim juve, dhe do t'ju amnestojmë, dhe me i hinë hatër thjesht, sepse këta kanë qef me usilë, me kanë afer politikanëve. Dhe Lumezi ka vendosur se që Londa më shku për i Prishtinë, më shku... Aje deklaroj publikisht në media që Londa thjesht është që prej ti në Ferizaj, dhe në Ferizaj tash po e shohim aty një skemë edhe të persona tjerë të fuqishëm për brenda policisë dhe thjesht nuk është vepruar ashtu siç do duhej dhe siç parashihet. Nëse është përmend zoti Veseli si dikush që ka marrë rishvet, ai është dashur me uftu automatikisht nga prokuroria, në cilën do cilësisë qoftë në person të dyshuar, qoftë në cilësinë e personit të dëmtuar, por nuk ka pas mundësi që më thon janë marrë parë në emër të Kadri Veselit ose Arsim Lanit dhe mos më ftu as Kadri Veselin as Arsim Lanin, sepse në këtë rast po e dëmton sërish dhe në këtë rast nëse nuk sqarohet kjo, atëherë përdoret si një mjet i jashtëzakonshëm për ta shantazhuar zotin Veseli. Dhe në këtë rast qëllimi ka qenë ose për ta amnestuar ose për ta shantazhuar, bazuar në atë që e tha zoti Veseli, por edhe në një intervistë që e zhvillova unë me zotin Veseli të premten, na del që thjesht ky ka qenë një grup që e ka keqpërdorur emrin e tij, siç edhe ka deklaruar zoti Xhavet Haliti në prokurori në vitin 2015, për çka ka akt akuza ndaj Rajim Hashimit dhe ndaj Kadri Recepit. Por asnjëherë, arsim veç edhe stata sharoj, edhe pse ka qenë zoti Curri, Ismet Osmani, i përfshirë në gjitha këto veprimtari, asnjëherë nuk ka pasur guxim askush që të merret me të, dhe pikërisht zoti Lumezi, i cili ka afërsi, ka shoqëri, është mik
i ngushti i zotit Ismet Osmani Curri, nuk ka lejuar që në asnjë formë kjo lëndë të zhvillohet në drejtim të hetimit të tij. Dhe kjo ka bërë që ajë në vazhdimësi të amnestohet, derisa ky rast erdhi në duart të një prokurori i cili e zbatën ligjin dhe nuk i sheh këtë lidhje kriminale. Dorsa pak eron, domethënë ti thoni mik, domethënë ne po flas për mik, për dikën që han dreka dorka non stop me Ismet Osmanin Currin. Apo që thuhet që han. Jo, thuhet dhe besoj shumë shpejt dalin edhe incizime dhe fotografime edhe që i dëshmojnë krejt lidhjet e kryeprokurorit Aleksandër Lumezi me siguri udhëtime brenda jashtë, gjithçka tjetër që dëshmon. Ulë me ty kemi qenë koleg një kohë gjatë edhe besoj se edhe drekat e dorkat kur i hajm dëshmojnë për një shoqëni ton të shëndosh që e kemi. Besoj e njëjta, por jo e shëndosh të dëshmohet edhe në mes të Currit dhe kërë prokurorit Lumezi. Por ti nuk do të ngarkosh me një vej për përshanë nëse në ndërkohën e bajnë një vej për diçka, nuk do më thonë që... Jo, për qëtësia është individuale, por nëse Curri pas ka qeni për fshirë, prej viti 2012-2013, në të gjitha të raste, dhe asë një herë, jo, asë një herë nuk është hetuar, atër për i bjenë që e kam nëstuar shoku. Të shohëm, por Visar përmanë në vetimi edhe po dhjet ashme e ka thënë dhe Zote Veseli që është keqëpërdorur emri ti për vitet të tëra. Si ka mundësi që të keqëpërdoret emri i shefit Shikut dhe shefi Shikut mos të di që dikush po keqëpërdorur në mënti? Albin Kurti, kur ka në ekspres, e tha një sen interesan, nështë api fjallëve të rallat mesme që i ka thonë që nëse i din senet herët në politikë, thujnë paranojake, nëse i din vënë në edhe. Shë që njerëzit kanë menu që Kadri Veseli është pak ma i meqëm, po në zbesoj që Kadri Veseli nuk e ka di. Fakti që është përmeni betimin që është dërgu në Ferizaj, rast të është dërgu për më u prish në Ferizaj, sepse Ferizaj nuk e ka asë ekspertizën me jetu vrasit, leje ma krimin e komplikum për një. Të më thonë, asë bosë ligjurës ka posë më dërgu në Ferizaj, sepse s'ka posë asë konflikt interesi prokuror të rastit Prishtinës, e realisht në rastit gjithësysh është doshë mojtu në Prishtinë, sepse fajdegjio që i ka kry, po plus edhe viktima, kanë posë adres jetese në Prishtinë, që me kod penale e s'ka gudzu me e dërgu në Ferizaj. E kanë dërgu për me e prish në Ferizaj, në Ferizaj tash e kanë dërgu si shef policie, Emin Beqirin, që është miku ma ingusht i Rahim Hashimit, që kanë edhe akta akuzë bashk, po me gjithat në apel i arrejt e ndyqysh me dalë të pafajshëm. Në mënyrë të kundërleshme, sepse Gjykata Supreme konstatoj që thjesht ka pos prova edhe Emin Beqiri me u gjyku për vepra penale të korupcionit, për çka është akuzuar nga prokuroria. Dëmdhona, Gjykata Supreme ka verifiku që ai me gjithat ka kryin e krim, po në Gjykata Apelit me gjase ka ble e vendimin. Kështu që rasti që kër është dërgun Ferizaj, është dërgu për me mbrojt edhe Veselin, për me mbrojt edhe Currin, sepse... Se me mbrojt Veselin këtë rast kur ai paska pas qenë veç viktim? Tash në nuk e di ma ka qenë viktim, sëpse krejt situata du të me ditë publiko që si letrat e spitalit Amerikan. Spitalit Amerikan, në më thanë, ka qenë një kutë gatë, është pengu prej agim qekot për mësë mund dërtu, sëpse ka qenë brana aborit që kohës. Hashim tha që i vendimin e parë që e ka nënshkru kër ka qenë, kër është bërë kërëministër në fillim të 2008-ës, e ka hek, e ka shfuqizu vendimin e qekot edhe e ka leju më ndërtu Spitali Amerikan, mas ne i kanë kalu shumë ko edhe shumë fajde e rishfetet ndryshme që shiet edhe në video të i dhanë Dalladoku, edhe në fund ka orë një minister i LDK-s Imet Rahmani, edhe ja ka hekrit pëngesat. Po në atë ku LDK për dëkë kanë qenë koalicion, kështu që nuk mundet më amnistu as për dëkëja për i krimit që kanë dodhë me Spitalin Amerikan. Spitalin Amerikan është krim. Dhe me thonë, me pos një spital privat, matë masë së spitali publik, në borë të spitalit publik, pra unë kam qenë shumë gjatë në spital përshka këtë qështive familjare, edhe e di që, dhe me thonë, mjekët thjasht jenë në nëshkru që përpunojnë që këhu, edhe kanë shku në punu atje, edhe transporti i pacientve kanë dodhë në mënyrë kriminale, gjdo pacient që është kompliku gjendja në spital Amerikan, veç e kanë punu e kanë gjujtë. Edhe ja ka lafajnë spitalit që... Pra, ka pos pëllët rasti ku njerëzit realisht kanë vdek përshka këtë gabime në spitalin Amerikan, po në fund i kam e të përgjithsia që këllës. Shusha është krim që vazhdojnë hala spitalin Amerikan edhe sot. Po, dhe përëndaj kjo është dhe arsujet që Kadri Veseli sot një postim që sa po e bëri, kërkoj që të tuhet nga filimi kretë kjo proces. Jo vëqë ke puna e fajde që po në vidi, po edhe mënyra se si u vendosë kjo spital të marot në oborin e që ku kës. Në fakt arsim, pa dashtash me amnestu askën, si që do duaj të amnestante, si që do duaj të mëse amnestante askush asë prokuroria në këtë rast, unë besoj që një jetimi pavarur do të anëzirë në si përfaqe gjithat që ka ndodhur dhe edhe përfshirjen e vetë emrit të Kadri Veselit. Kushe banë të jetim të pavarur për diri se thonit që
kryeprokurorit, domethënë. Ja, megjithatë, ka një prokuror të mirë në këtë rast. Na e kemi thonë në vazhdimsi e theksoj edhe në këtë rast Visari, na e kemi thonë Arsim edhe në këtë studio, edhe kudo tjetër që në sistemin prokurorial, në policinë e Kosovës dhe në sistemin gjyqësor kemi policë, kemi police, prokuror, prokurore, gjykatëse, gjykatëse, të cilëve thjesht u ahesim kapelen. Por që në krytë të tyre mund tjetë dikush? E pikrisht, thjesht është një autobus me njerës të mirë, po ka që një shoferi djetë që është kriminelle dhe dënë me i fundos krejt autobusin. Që kjo është situata në cilën sëtë gjindët sistemi i drejtsisë në Kosovë. Thjesht ka djemë të mirë, vojzat mira, cilët kanë integritet, janë profesional dhe kanë guxim dhe e dojnë këtë vend, e dojnë me punu për të. Një prej tyre, që kemi po deri tash, edhe në bazë të asoj parashitje që e pati Visari Mram, por edhe maherët në dokumentarët e ulëmtime që i kam zhvillu vetë në emisionin tim, na del që zëti Amiti ka qenë një për atyre prokurorëve që asnjëherë nuk është zbrapsur në rrugën e ti për të hetuar qofshin profile që i kapin edhe nivelin e krye prokurorëve të shtetit. A ka hetu vetë Lumezin? Zëti Lumezi ka qenë një për atyre që është hetuar në hetime parapenale e kam fjallën në ataferën e madhe të e Uleksit, ku thjesht është përfshi një numër i zyrtarëve të mdhenj në aferën e korupcionit në Uleks, por që thjesht ky rast është shkatëruar përmes skemave të ndërtuara nga vetë kryeprokurori Lumezi me ardhin e ti në krye të prokurorisë. A dini që ka qenë vendimi i parë i kryeprokurorit Lumezi që e ka marrë si kryeprokurori shtetit? Mas 7 dite ka marrë vendim me e shkarku nga rasti i hetimit Armand Hamitin, në të cilin hetim ka qenë si emër i përmendur pra edhe vetë kryeprokurori Aleksandër Lumezi. Tërë po pritë ka dhe një shkarkim tjetër në këtë rast të këti prokurori që e ka këtë lëndën? Unë besoj që në këtë rast edhe institucionet tjera vendore dhe ato ndërkontare cilat e monitorojnë dhe janë supportus të kryesor, mështetësit kryesor të sistemit të drejtsis, por edhe neshës një civile dhe mediat duhet të luajmë rolin tonë që thjesht të sensibilizohet publiku për gjithat që është duke ndodhur që mos lejohen thjesht manipulime që kjo lënd të marë thjesht praktikën e rasteve të tjera. Në rast se zoti Lumezi këtë rast do t'ja transferoj ndo një prokurori apo prokurorie tjetër, atëherë që tani mund t'a nënshkruaj dështimin e këti rasti prej fillimit derim fund. Nëse ky rast do t'lijet në duart e këti prokurori, i cili duhet supportohet edhe nga prokurorët e tjerë, nga ekipe, mund të bëhen si do me thonë ka mënyrat të ndryshme që ja u lejan ligji, atëherë do t'a shohim një rezultat përfundimtar. A del për para ka Veseli, unë besoj që zoti Armand Hamiti duhet aftoj urgentisht në intervistë zotin Veseli, në cilësin qoftë të dyshuar, qoftë të damtuar, por ai duhet merret në pyetje, sepse nuk mund zotë tutje një skem e ndërtuar e mashtrimit në të cilën edhe mund tjetë përfshirë zëtë i Veseli, edhe mund tjetë përfshirë dhe kush dhe tjetër, por që nuk është sharuar endë. Duhet sharuar dhe ky prokuror e ka bërë që sa ma shpejt i dalë publikut me një përgjigje se qëfar është duke bërë në hetimin e ti dhe a ka amnesti të këture personave që kanë thjesht pozitat larta në këtë vend. Visar, kur kemi lëndë më do se rasti konkret ku përfshijin emnat të kryetarit kuvendit, Gjavit Halitit, qka mund të presëm nga puna një prokurori e më pas edhe gjukatësit? Kur jemi të rasti Curi, dhe më thonë, Curi ka qenë të rritash një farë mastermind, kështu mas njerëzve të politikës. Dhe më thonë, kur bëndë laf për ta, mund është me pritë të rritash e më thashe që përfshinë, sepse Curi nuk është një njeri që ka lidhe veç me një partime për dëkën. Ne kemi përmenë në dokumentarë të unin që kusherinë e ti në ashtë dhe deputetja LDK-s Vjosa Osmani. Është edhe Valdete Doka. Po, edhe Valdete Doka, pra. Po flasim për... Që janë kusherinat të Curit. Po flasim tash për një rreth të njerëzve, për shambull, zonjën Doka, zotin Lumezi, i keni në shësërit të përdiqme në Drega Dorka. Tash, po isheni edhe me Curin. Dhe krejt këto veprime tash po lidhen, sepse nëse pëshojim veprimtarit shumë tatë, që krejt populli po ishe që jenë të kunderleqme, po ishojim përfitime e pasurit të njerëzve të caktun, e nuk po ishe këto visë sistemi i drejtsis, atër diçka nuk e në regull. Në të lidhe që po i përmanim në këtë qëllim. E përmanim një deputetit LDK, sepse që shëtash në maherët realisht LDK, ja ka mundë sukti spitali me operu. Në kone i Metramonit është tjeku të zimi edhe nuk e di nëse ka qene vërtit, për i Metramonin publik ka thonë që Amerikanti kanë thonë me hek. Nuk di Amerikant me qëfar arsytimi mujnë me leju një spital privat me operu më rrana spitalit publik. Që s'ka të bëja zëmë Amerikant e është dëmëtëm me që emën e kohë privat. Për jo është veç emën e kohë privat. Jo, është biznes kriminal për i fillimit e në fund. Realisht edhe që ka ndodhë më rrana është biznes
kriminal mrena sot. Ndërtimi i tij në një jo, dhe mënyra se qysh operon spitali amerikan është, domethënë ata thjesht pacienta që i dëmtojnë edhe që nuk mund me kry punë gjunjë ÇKU. Sepse i kanë njerëzit lidhet e veta për me gjunjë ÇKU dhe me alon fojnë ÇKU-s. Për çata ÇKU ja kanë ardhur shumë keq, sepse spitalet private realisht i bin të dëmtuar pacientat edhe ata vdesin ÇKU. Edhe nuk kanë një lind përgjithësi. Drejtori aktual i ÇKU-s ka pas një iniciativë që me i ndëshku njerëzit që punojnë spitale private që bin pacient publik kur janë në fazën e fundit, po se di sa ka shumë me jetë, sepse realisht e ka një shef, një njeri të PDK-s, si që është Orani Smajli, të cilën e shetin fotografi me djalin e rajmashimi. Mm-hmm. Që nuk më nështë me pritë që ndaj spitalit Amerikan më ndërmarë diqka për një njeri që është i lidhen me rajmashimin. Ndërku kemi pas se përmendë të curë, më kujtu një rast më herët kur ndodhi shembja e një pjesët e një hoteli, u arrestuan të gjithë ata, po jo curi, cili ishte bashkëpronari. E gjithë një arsytim që më dhe me kunë nuk i kam bo investimet, ja kam dhe një kompanis tjetër, po problemi ka qenë që aty nuk ka qenë vetë curi, ka qenë edhe, dhe më thonë, Luli, miku i ti që u arrestu bashkë me curin, ajo vend që kanë blej nuk dit asod se kush kanë qenë konkurent, kush janë tërjek, pra gjithë që kanë është sekret e mënyra që kanë blej atë hotel që është i vlefshëm, dhe sot curi ka një problem të madhë atje me komunën, sepse komuna po planifikon që nëse kërë zënë komplet hotelin, mos me leju më me ndërtu, sepse në AKP është përfshi hoteli, po jo edhe toka që është toke komunës. Pra edhe atje ka doli pa prekshëm. Po flasë, curi është qaqë i lidhën mirë me politiken, sa mundet me prek një prokuror, për shumën si Armand Hamiti, me Armandin këm pas rast, të më thonë një rast temin që ka trajtu një kidnapim, një biznismen që më pa të bo, edhe Armandi është qaqë profesional, sa mundet me tregu edhe që është në fillim cilat i ki gjasat. Edhe më ka tregu për rastin tem që gjasat që më ngrita këta akuzë janë të vogla, ose për murëzuën në sigurta, është që është kanë marveshje. E që është ndodhe të ne, po më nëse? Por, normal që ndëgjohë një profesionist, nëse një provokuror profesionist ta që kjo akt akuzë mënë të mërdzu. Për shkak fëqis që e ka pale... Jo, për shkak mëngesës të prova, se përse ka ndodhë gjithë kamera në azyres. Fjale e më kunder fjale stikë, shu që kur ndodhë mëra në azyres e s'ka kamera, edhe me ndodhë akt... A përndë është edhe ka se edhe në gëdrasën e fajdi kësh pas kamera aty a i daladoku. Sigurisht edhe ai do të më përfshi dikur mava në rast sepse ai shihet u i dhon fajin. Po më rishfet. Po kur jemi te figura e Curit, domethënë figura e Curit son kam bë ne kam përmendur në dokumentaret më herët. Curi domethënë është një njeri që lidhet me politikën i man miqësore e realisht i ka ndodhur vetëm një incident që e ka bënë fotografi. Kështu që po gjatë çaja kon gabimi më i madh i jetës tij. Sepse mos të kishte ekzistuar çaja fotografi, shpas problem publiku me ditë lidhen e tij, po edhe si që thadhe betimi pritet me dalë edhe incizime tjera dhe fotografi tjera të curi, sëpse ajt duket që nuk e ka bo mavish këtë gabim, po mas ne u lasdru me telefon edhe ka bo ma shpesh. E ka po që ka përdur smartphone, zë që kështu që gabimi ma i madhen i mafioz është me përdur smartphone. Një për i problemeve që përbesej ka me shfaqë shumë qka në këtë rast, është edhe ajo që po flitet vazhdimisht që curi jo vetëm këto parti politike, sepse i pomë disa fotografi edhe me PDK-n, me Kadri Veselin e me këta që kanë qenë në kohën e fushatës, edhe me gjasë pjesa financimit të fushatave të partive politike, për cilat burimet të financimit e dim që gjithmonë kemi problem me identifiku, sepse nuk janë transparente, curi po flitet që është një për financusve kryesur të shumë policëve, të shumë prokurorëve, cilë në fakt edhe ja kanë kriju këtë imunitet, këtë amnesti të vazhdueshme, që çka do që ka ndodhë thjesht edhe ky nëse ka qenë lojtari kryesor edhe i ka dhënë 20 golla, në fund nuk u pa që i ka luajtur lojë. Mirë bëllë që curi s'ka depërtuar deri te gazetarët, se ndryshe do ta bënim këtë emision. E vërtet. Po, e që ndodhe me Rahim Hashimin që u la i lirë, se kuptova? Në këtë rast, me sa kam informacion dhe atë sa kemi arritë si ekip e betimit për drejtësi me raportu, në del që vepra për cilën Rahim Hashimi është i dyshuar në këtë rast të fundit të cilin është duke trajtuar prokurori Armand Hamiti, ka mundësi që të këtë arritur afatin e parashkrimit të ndjekjes penale. Dhe në këtë rast gjykata, duke qenë se ai ka disa akt akuza për mashtrim dhe sigurimi i prezencës ti në procedurë penale është i sigurt,
nuk ka shku me një caktim të masës së paraburgimit, sepse ka konsideru si të panevojshme. Po, ai nuk amnestohet? Jo, absolutisht nuk amnestohet. Dhe natyrisht, besoj gjithë të dim, që po, masa e caktimit të paraburgimit, apo arrestit shtëpiak, apo e parasitjes në stacion policor në procedurë të rregullt, është vetëm një prej masave që sigurojnë të pandehurin për me ju përgjigj ftesave të drejtësisë për me u ballafaqu. Po nuk do të thotë që amnestohet, absolutisht. Do të thonë, ai do të jetë një prej personave që do të trajtohet në këtë procedurë të hetimeve dhe se si do të del, cila do të jenë skemat e reja të mashtrimit në këtë pjesë, mbetet shihet. Po çse do të kishim një hetim të mirë fillt, Arsim, prej kohës kur kanë dalë krejt këto dhe prej kohës kur viktimat janë lajmëruse, janë detyru me dhonë fajde, janë detyru mu mashtru e mu detyru me dhonë pasunit tëne për këto borësit që ju kanë kriju këtë grupë, atëherë do të kishim edhe curin shumë aherët person të arrestuar si kur se sëtë me këtë grupë. Qysh prej vitit 2013 e tutje. E fakti që u arrestu curit tash, dhe bëdhar, nuk mund të flasim për atë fusin që e ka pas ma herë. Jo, na po flasim për një befasit cilës po i aplaudojmë gjithë, sepse besoni që shumë prej njerëzve më rana sistemit të drejtësisë. Po mundu befasit tjetër që kjeru atë curit dhe... Po tash, nëse i merët rasti këti prokurori, më besoj që edhe mund të ketë matematika tjera ku 1+1 = 3. Nëse sigur të rastë shkojnë në prokurorinë speciale, dështojnë. Njërë, absolutisht, një për metodave që këta dinë dhe përruar... Se që dështojnë, të më bërë shumë mediatike... Një bërë shumë mediatike, o edhe rastë i me beqirit të bërë shumë mediatike. O bërë tepër mediatike, edhe shkojnë në shkallë të parë, u liru, shkojnë në shkallë dytë u vërtetu, Gjykata Supreme tha ka dole se pas ka pas prova më gjyku njëri për korupcion. Të dhamë, nuk është që edhe presioni jun është shumë pozitiv dhe lunë rëllë shumë të madhë në sensibilizim të krejtë qytetarve, mirë po në këtë rast aqë shumë janë të lidhura interesat e këtyre individve që janë thjesht të gërshetuara mes politikës, biznesit dhe krimit, so që në rast të caktuara këta nuk njën bre bashkë për kur gjehis, edhe veprojnë si që kanë vepruar, thjesht duke vepruar në mënyrë krejtë partizane, e jo duke i zbatu obligimet ligjore cilat i kanë. Thjesht nëse do të bëjë kjo punë si që do të duaj, atër curin do të kishim krejtë dikun tjetër. Ato se deshta me thonë është që me kontaktet e vazhdushme që i kemi, si në polici, si në prokurorien në gjykata, një gjë që përna u thuët vazhdimisht, që është zhgënjyse për neve si qytetarë ku pëjetojmë është që kur njëtë s'kena besu, adin që ma përpora ku në besu në shtapën i me, që arrestuat ashtim thasi se si arrestuat curri. Dhe më thonë imaginerin që farë fuqie i kanë vonë, sepse profili ti me cilin ma shumë jenë marë insajderi, fletë që nuk është brenda kërnizave të Kosovës shumë i rancishëm, edhe i njëfshëm, sa që në shtarë, edhe njëfshëm jashtë kufive të Kosovës. Kjo fletë dhe më thonë tash për një veprim, cilit vërtit duhet i duar të rëkosim, dhe të kërkujmë nga ky prokuror që mos ta sheh emrin, a është ai Kadri Veselit, ai Hashim Thasit, ai Bethi Musliut, ai kujdo kuft, por që ti ndjek veprimet kriminale, mrapa të cilave do të ketë persona me cilët ky do të merret. Kështu që na besojmë edhe urojmë që ky prokuror ta bëj punën si duhet. Nëse se bën punën si duhet, do të jetë i pari ai me cilin ne do të merremi. Edhe në këtë rast i bëjmë edhe ftesë publike edhe atij, edhe krejt sistemit prokurorial që ta lejojnë ta bëjmë punën si duhet, sepse është koha e fundit kur na mo duhet me ju thonë këtu nëse kanë pas imunitet të vazhdueshëm, boll. Sepse Burgu nuk është vetëm për ata që kanë vjedh kosht, po është edhe për ata që i kanë bërë milionat, e që në krejt jetën e vetë, kur kërkush ju ka thonë puna a morë, se s'kanë punu kur gjë. Ta milionat, visar, qka fletë do kjo? Po që ka thonë gjëve të vetë, po që ka thonë gjëve të edhe pamit që u pa, dhe më thonë, ishën shumë për të habitur, dhe më thonë që qa që letë, dhe më thonë, manipulohet me para i epën, mirën. Qka fletë kjo për imazhin e Kosovë në si dhenë? Njerëzit që vinë Kosovë me investu e ka një parandjenë që në Kosovë realisht nuk më në shkurgjë me bo në për një të mënyrës ligjore. Spitali Amerikan prapo thamë dhe më dhënë ata e kanë ditë prej filimit që në të e bo në mënyrë kunder ligjore atë spital. Për që ata e në taku me Rahim Hashimin edhe nuk kanë tentu direkt më taku ullet themi me Kadri Veselin. Sëpse me Kadri Veselin nuk është zorë më taku, ja gjeni këshiltar, e cakton e thirë në zyre, e cakton një tërment pret, edhe shkon full. Brana ditës në tri aktivitetet përkujtimeve, e ki mënës në përdojnë gjonë që tjetë kur të kryjë. Daladoku nuk ka dosh më taku me ta, sëpse e ka ditë që mënyra që shështu e bo spitalin Amerikanë është kriminale. Kështu që e ka dosh me gjithë mas nej një lidhje kriminale për me mujtë me shtu një agjend vetën për para. Sëpse me paskon investitur normal, që kështë dosh me bo spitalin Amerikanë letë themi dikun Lipjan, ku është largë që këhus, a i kishë kontaktu Kadri Veselin direkt. Pra, ideja është që në rjetën e grupeve kriminale, bina ta që kanë prire kriminale, sepse qifti Rahim Hashimit nuk mënët mu më mashtru, ose nuk mënët më mashtru një biznismen të ndershëm që fillon me shitpije, ose me marru hamburgera.
Po ai gjen një biznesmen që ka prirje për me ndërtu diçka e me kriju një biznes jo krejtësisht leqëm. Nëse flasëm për epilogën e krejtë kësaj politikës të fajtë, se kemi tituluar edhe këtë bisejt politike e fajtë në Kosovë, që ka më të prejsim nga krejtë këj proces? Ajo që na e kemi ngritur si çështje arsim, e që është vull e IKD-s, është një rekomandim, një iniciativë të cilën ne jemi munduar dhe munduemi që ta shtyjmë vazhdimisht për para që përduket që është e pashmangshme. Ne kemi thënë që duhet të bëjmë një vetim të thellë në polici, në prokurori dhe në gjykata, dhe gjithë këta polic, prokuror dhe gjyqtar që thash janë në krye të sistemit, të cilët janë duke i grok të autobusit me dje me vajza shumë të mira, e që po i marrin qafë, duhet që të pastrohen. Dhe kushdo që është i lidhur me politikën, me krimin, kushdo që është futur, është rekrutuar në mënyrë jo meritore, duke pasur mungesë të integritetit, duke qenë të brish të thyër, atëherë duhet largohen dhe ky sistem duhet që të ketë djem dhe vajza të cilët kanë integritet e dojnë këtë vend dhe mund të ecin për para. Me të tilë, besoj që mund të ecin për para edhe besoj që nuk do të ketë para tyre pengesa që t'i trajtojnë edhe rastet e profilit nalt. Është ardhë një ku, kur sinqerisht edhe ne, që pim kafe çdo ditë dhe i trajtojmë këto probleme vazhdimisht, jemi të gatshëm që të shkojmë deri në vetë muhim. Seriozisht, nëse është koha e sotit ajo që duhet ta marr jetën e Betimus Liut, apo Arsim Lanit, apo cili do. Fol për jetë tonë. Po flasë edhe për timën, po e di çfarë je edhe ti. Besoj që jam edhe je, edhe janë shumë të rije, të reja, të gatshëm, që ta japin edhe jetën që të ndalet kjo rrotë që është duke u sjellur vetëm në anën e së keqes. Është koha e fundit kur gjeneratat e reja duhet ta kenë shpresën këtë vend, sepse një gjë që është mas vështirë me ju marrë njerëzve, ju ka marrë në këtë vend në mas të madhe. Ajo është shpresa për me jetu. Pra ndaj nuk po e shohin si alternativë jetën Kosovë. Dhe kjo është të mërshme duke e ditë se në për çka kemi kalu dhe në çfarë vitesh thjesht kemi përjetu gjithat që thjesht e kam përjetu vetëm popujt e përndjekur, sikurse ne që kemi hequr nga regjimi i Milosevićit. Nëse jemi kthy mas asoj lufte, ku kemi përjetu, çka kemi përjetu, atëherë kush janë këta që sot përna i marrin të ardhmen. Thjesht duhet me i luftu në format ma demokratiket mundshme, duke i udhequr proceset, sikurse këtë që e kemi rekomanduar ne i KD-ja e që është vetingu, për t'i pastruar ata që janë të palarë. E fundit, Visar, për më interesën me këtë grupin e fojtë, a ekziston vetëm një grupë, a ka shumë Kosovë fajdigjit e cilët e kryin të tila? Grupe ka shumë, dhe më dojnë grupet, ma shumë në kanë të koncentru në Prishtinë, sepse biznisë të më dojnë koncentru me Prishtinë, është grupi i Prizrenit. Edhe Ferizaj. Edhe Ferizaj. Ferizaj për prostitucion edhe fajde njëhet për ato lokalet e kurudha. Po aja që ka du të me thonë është në këtë rastin, të më thonë që jem të folë tash aktualisht, nëse prokuroria shkon mirë dërin hetime, absolutisht që jove që ka Driveseli, po tash im tha që do të më thjenë përgjëtësi, sepse spitali Amerikan ka leju më ndërtu, të më thonë diçka që e ka nona Gim Qeku, e ka leju ashtë im tha që, shu që sa do të më thjenë përgjëtësi ashtë im tha që për vendimin e 2008-ës, me qëfar fajde, ose me qëfar presioni, ose blemje, ose arsyetime e ka ba, pse ashtë im tha që është më përfshin në këtë rast të një biznesi që është ndërtu në zemër QKU-s. Shë që pa u thirë edhe ashtë im tha që në përgjithsi, viç Kadri Veseli nuk mjaftan. Pak Kadri Veseli i bon i ftesë, prokurorisë me bo këtë e tem, pikrisht për mënyrën se si është ofë dhe i të zdo pazari këti... I del miku i ti. Le ti del miku i ti edhe urojmë dhe shpresojmë, sepse vend ka së dush, besej për buqet e Kosovës. Mirë, unë një falenderoj shumë që ishë në studjën e emisionit Frontal Live. Falenderit e ju të ndërruar shikuës që vazhdanit të qëndroni këtu në emisionit Frontal Live në televizionit të shtatë. Informacionet të tjera dhe flasim për një protest e cilja është mbajtur diko në Ferizaj, ku 25 kompani kanë protestuar kundër Bechtel Engas e cilja u kanë mbetur borxhat tyre. Jam punëtor të 25 kompanive nga Kosova e Shqipëria. E pak nashtësia që kanë ndaj Bechtel Engas i bëri që të dalin në rrugë në për të cilat punuan edhe vetë. Ata po ankohen se Bechtel Enka nuk e mbajti premtimin dhe si kreu pagesat për të cilat punuan. E borxhi që kompania ka ndaj tyre po thonë të jetë 900.000 euro. Kompania na ka mbetë obligime dhe ne kërkojmë drejtën tonë, punën tonë, ndjerësën tonë që kemi bërë për punët në autostradë. Rreth muajt
tetor në ndorë janë pagesët e fundit që janë bërë të vitit kalum. Është shumë e vështirë, kërkojmë që mund të pozë gjithë më na përkrah, mund të mbështet për të drejtën tonë. Kompanive vendore rreth 800-900 euro. Ndërsa Vladimir Gjana nga kompania Gjana Group thëtë se kompanit vendore u përdërën nga ato të huajat. U bë një mashtrimi hapur për këtë qështje, u përdërën kompanit vendore nga kompanit huaja për të kry punimet e rrugës dhe në fund në ngelëm pa marë pagesat tona. Ne kemi kërkuar pasere dhe ndimën e qeverisë për përkrasë, sepse ne jemi qytetarë këtij vendi, por deri tani s'kemi asnjë përkraje. Me shpresën që do e gjendë përkraje, protestojmë. Ai gjithashtu tha se Bektelinka i ka shtyrë këto kompani drejt falimentimit. Pa tjetër që nga ka shkaktuar kriza, këto 25 kompani në atë kohë kanë pas rreth 500 veta, 500 persona që punonin. Realisht ka kompani që kanë ngelë edhe detyrime pa pagun dhe i punëtorve. Ka tjera që ja kanë arritë. Por realisht të kompani janë klasifikohen në kompani të vogla dhe të mesme. Asnjë nga këto nuk është kompani e madhe që mund të përballojë një rrezik të tillë. Kujtojmë se konsorciumi turko-amerikan Bektelinka është kompania e cila po ndërton këtë autostradë që lidh Kosovën me Maqedoninë, e quajtur Arben Xhaferi, që do të hapet me 29 maj. Realizimi këtij projekti filloi në vitin 2014 dhe do të kushtojë 700 milion euro. Emisioni frontale vazhdojmë me informacionet të tjera dhe flasim për një aktivitet të cilin e ka mbajtur Komiteti Olimpik i Kosovës, ku ka organizuar një vrapirëm për fëmijet të cilit kanë lindur në vitin 2008. Pra, janë 25 komuna ku kanë marrë pjesë dhe bashkë me këta fëmi ka vrapuar edhe Kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj. Në vrapimin e mbajtur në shënim të ditës olimpike të Kosovës, nën kryetari komunës së Mitrovicës, Faruk Mujka, tha se sheshi i Mitrovicës është rallë her i bukur si kur sot, kur është imbushur me plot fëmi. Si pas ti rëndësia kësaj dite, veç tjera është gjithë përfshirja në sport dhe marja e kulturës sportive nga ana e fëmijëve. Rëndësia e kësaj dite është gjithë përfshirja e juve në sport dhe fitimi i kulturës sportive. Andaj, si ku që ju dëshiroj sukses sot gara, ju dëshiroj sukses e gjithë jetën tuaj. Edhe disa nga fëmijët u shprehën të lumtur që kanë lindur në vitin e pavarësisë. Jam shumë e lumtur që janë një gjenerat të Kosovës pavarësisë. Jemi të buar për të dëshmuar se të rinjët dhe të rejat e Kosovës e duan sportin, madje e duan me shumë pasion. Komuna jonë e Mitrovicës ka pasur emra të spikatur të sportit e që janë referencë e shkëlqyer për juve fëmijë të dashur. E në fund të kësaj gare u ndan medalje për tre vendet e para si në konkurrencën e femrave, ashtu edhe në të meshkujve, ku dominuan nxënësit e shkollës fillore Abdullah Shabani. Në radhja në lajmet nga sporti, telenovele Arton Zeka i ka marrë fund përfundimisht pasi futbolisti kosovar që një kohë të gjatë ishte në pritje për t'i bashkuar përfaqësuesës U21 të Kosovës, por që atë pengon të Serbia, tashmë e kanë shkruar, pra dhe është prezantuar zyrtarisht me fanellën e Dardanëve. Telenovele Arton Zeka i ka marrë fund përfundimisht të hënën. Futbolisti kosovar që një kohë të gjatë ishte në pritje për t'ju bashkuar përfaqësuesës U21 të Kosovës, por atë po e pengon te Serbia, të cilën e kishte përfaqësuar në grup moshat U17. Futbolisti i Lillit është pajisur me pasaportë të Kosovës dhe të hënën është prezantuar edhe zyrtarisht me fanellën e Dardanëve. Drejtuesit e Federatës së Futbollit të Kosovës i kanë dëshiruar mirëseardhja e tij në Falen Dardane. Presidenti FFK-s Agim Ademi është shprehur se paraqitjet e mira dhe sukseset që po i arrin Kosova në futboll kanë bërë që lojtarët të kenë dëshirë më të madhe për ta përfaqësuar vendin e origjinës. Ndërkohë vetë futbolisti e ka falendëruar presidentin Ademi për përkrahjen, derisa është shprehur i lumtur që do ta vesh fanellën e Kosovës, që është vendi i prindërve të tij.
i lumtur dukej edhe babai i futbollistit Din Zekaj, i cili i ka falendëruar të gjitha ata që ja plesuan dëshirën që i biri i tij ta vesh fanellën e Kosovës. Zekaj do të jeti gatshëm për Kosovën U21 që nga ndeshjet e muaj shtator, pasi në ato të qershorit ndaj Andorës dhe Turqis nuk do të jetë në dispozicion të trajnerit Rafet Prekazi për shkak të lëndimit. Ai konsiderohet si ardhme e ekipit A të Kosovës. Këto ishin të gjitha informacionet që kemi përgatitur për misionin frontal, ndërkohë lënë në shoqëri dhe emisioneve tjera këtu në televizionet të shtatë, duke ju kujtuar se në orën 19:30 është edicioni qendror i lajmeve.